găsești, con? Bor, bor de rog, hen, bor, să pinați. Prosti pret. Kamponçi ti dush me ardh. Kujdesi. Ti dush me ardh në në zyrën tu. Këtu punçi ti har. Kush? Çikut Joani. Cili? Kë, Joani i Jasmonit. Çe ti har ashtu po. Edhe një herë ti çon. A po nin. Edhe një herë në një vreti ta unë jashtë. Edhe mund nuk e di. Po. E ti YouTube. Po. Ja, kam interesuar. E kam dyshuar një të dyshim të Faton Osmani. Faton Osmani si dyshim i rastit. Po. Këtë numër na e kena siguruar përmes përgjimeve që janë. Këtë numër na e kemi siguruar përmes përgjimeve. Që i ka bënë një siti hetime regionale në Prishtinë natë ku kanë qenë, kishin pas masën. Që i ka bënë një siti hetime regionale në Prishtinë. Në Prishtinë, bazë të antenave që është përdorë këtë numër. Këtë numër to, është konstatu se në bazë të antenave. Me qënot ka i kreft e alia gjyshtarë, të lutëm për hirë të drejtësisë. Po thëtë nuk e dim na kush ka mujtë me përdo. Me qënot ka kreft e alia për në mërru. Po të bëjnë. Atë kujtuhet, atë ka thonë që a mund me dalë të pojota. Po. Ku pojota? Gjyri e Gjilani. Ti me Gjilani të Prishtinë nësa. Po, Gjyri dhja kufim ka thonë, a mund me dalë të pojota më mbrit në hyrit të Gjilani. Po, ka thonë që jo. Kjo më ka thirë të mas, pres, ka thonë që jo. Ajte në zyre. Unë i kam thonë jo. Se tush të intervistohesh me shkrem, edhe... Se dush me onë në zyre. Mu intervistu. Mu intervistu. Edhe telefonatën e kumë që ta kumë. Me shte veç pyqe. Po, pyqe. Atë më thonë që ja ka mundësi të që e familën dhe shpia, ti shok për e ndërët se ambu më rakë edhe po vinë stacion policis. Me sa kujtuat të ashtë këtë të ajetë, së më kujtuat telefon, po, për me që familën po, se ti me familës ke po, se në veçtin në neve në këtarë. Po të kam dhëmë veçtin të ushme arë. Vesh pak, lirimi më kujtuat që më ka thonë në telefon, ti qoj familjen të shpia. Po, i kom thonë qoj se ti i kom thonë qoj. Edhe vetëm vetë dush me ardhën. Po, dhe vetë dush me ardhën në stacion. Në fundit, pra përse sa u konë ora, a e dhe në telefonata e barë, që në po? Për zotin para ti të konë, po sakt nuk... Po, pra përsesht? Nuk kom kujtohet, vetë një, nuk e di, jasë mëj, është para ti të po. Nuk kom kujtohet sakt. Para përsesht para ti të po, po nuk... A ti e kje thira këtë ka ti? Tash, edhe unë e kom tjetë, anë edhe kim ka thirë, në tërkohë se u kom të arë për rrugës. Nuk po kujtuat ku ha sakt, kur kemi komuniku për herë të parë me Lirimin, po e di që ka qenë paradite. Paradite di ku po. A po një mdhejta, në dë mdhejta. Nuk kom kujtuat sakt, tash. Nuk e di. Po, po, fol, fol. Nuk e di, sa i ka ditë të telefonatat e tonë. Po, i ka ditë gjithë. E prori, i hirë. Grupi jetus. E prori im, Avni Uruqi i ka ditë të gjitha. E prori im, Avni Uruqi i ka ditë të gjitha. Rëtë që në gjash, vitë gjash më. Gjash më. Që du me dita, që atë shëpë mire papi timi, në imi, por e ka thirë që u po fjallë për një vrasë e ka qëronë, e aje ka këtu më taku të pëjata. Po i ka thonë... Qa shëpqinia, që shë policie të tirë marë me dhonë deklarat nëmër personal që është ku pjallë për një vrasje, e këjë thonë të akomit e pojata. Ato është tuje, ato... Bekimi, ja bekime po. Bekim, po. Ato bekimi e ko qatë shok Lirim Jakupin që këjë fundit me thirë më taku të pojata. Po është pjallë për një vrasje e ronë. Pik pytje. Dëshmitari përgjigjët. A kishë është një nëjësja me ta? Jo. Une me... Une nuk kam pas... Une nuk kam pas... Kur fa shëshërije? Absolut. Përpse është këj veteran është, edhe unë jam veteran e një për i luftës. E di që është veteran i luftës, edhe unë jam veteran. Po, që ka që muj me njoftë,
Dersa sa i përket Irimit për Adit ka qenë dëshmitar, nuk ka qenë i dyshuar, po është dalë media shumë, është përmen, edhe ne kemi... Mirë, është... Ta shka, do një vrasi, po për neve... Në cilësi dyshumit, në cilësi dëshmitar. Adit e mundë shumë kanë thonë në prorët e me në cilësin e të dëshmitar. Adit që shkru aty. Sabit Veseli shkon në burg, për drogë hinë në burg, në sërpina, për një të të shkënë. Për rësë të pret, për e nga së në të buar. E, Lutfi, i këtë burt e shëpë të një në shëpë. Veshpak, lutë në gjikasë. Qish mujnë anë mi le dzuk deklaratën, e tina kur ajo është për drogë, për kriminalitet, në burg. Po i s'kena që të rëdështë? Po shëmë i bona, zotim gjikasë, ajta është ka shkua tje me... Gjukata ju beson, a ju beson, as ju beson.